Jemi rikthyer gjithmonë duke folur për betejën e pritshme në vazhdim të gjithë sagës për bashkinë e Himarës, apo luftën në thonjza politike për Himarën, për bashkinë e Himarës, dhe jemi në pikën e diskutimit të kandidaturave për Himarën. Pavarësisht se Zoti Bido thotë që... Zoti Tavo nuk është një kandidat zyrtar, dhe mediat po shpallin si një kandidat zyrtar, po e bëjnë faktik. Partia Socialiste, në çfarë strategjisht po luan, të paktën me Himarën, në mënyrën se si ata po organizohen edhe si po lëvizin gurët e shaut, që në fund të ditës janë njerëz, janë emra, janë personalitete. E sigurt është që nuk bën pjesë ato parti që e gjen emrin në moment fundit. Edhe pse nuk kam munguar rastet kur ka bërë improvizime në moment fundit, por nuk më duket ky rasti. Zoti Tavo, që në fillim, kur ka shkuar prefekt i Vlorës, nuk është fshehur në asnjë rast se do bënte grekun e mirë për Partinë Socialiste, duke quajtur Belerin dhe dulën tjetër grekun e keq. Kështu që aktualisht po flasim, nuk ka ende, patjetër nuk ka zyrtarizim, nuk ka patjetër vendim. Ka një skenar, ka para përgatitje, ka një fokus të Tavës, nuk u çmend Tavës, ishte Tavo për një vend pune për prefekt, shkonte në Gjirokastër, ku ka shpenzuar gjithë jetën. Nuk shkonte në Vlorë, se nuk gjeli Vlora për një emër dhe u shpik një alternativë. Zoti Tavo merr rëndësi. Zoti Tavo shkoi në momentin që Zoti Tavo shkoi në Vlorë në kulmin e krizës dhe përplasjeve që në Bruksel po na prodhonte konfliktin për Belerin. Dhe u quajt një valvul shkarkimi presioni se si një minoritar grek i suksesshëm në politikën shqiptare, me marrëdhënie të mirë me kryeministin Radan dhe me socialistët, po njëkohësisht i respektuar po aq sa Zoti Dule në Greqi, ndoshta edhe më shumë, të shqoj aty si një garanci që minoriteti grek në atë bashki, në atë zonë, nuk po diskriminohet dhe të ndjej i përfaqësuar. Së është prefekti Himarës, të dim. Po, i Vlorës. Po nuk e kemi parë Zotin Tavo përvecën në Himarë të ketë në një aktivitet të dukshëm të pak të pra kryeministë përvecën në Himarë. Sikum se kemi parë kryeministën të shkoj shpesh në Himarë këto javë të fundit, me Zotin Tavo në kra duke lavdëruar në kra. Po të them prap janë sinjale. Dhe duke shpëndar titoj pronsijet? Që ka qenë konflikt ose pretendim kryesor që po abuzohet me pronat e himariotëve, ku përfshin pastaj banorët e dyja komësive. Okej. Kështu që në këtë rast si po flasim, Zoti Tavo sigurisht që nuk është në këtë moment ai duket kandidati më potencial dhe i investuar. Nesër nuk e di asnjëri. Të fushë edhe pak Erikun se kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype, është Erik Mehmeti, edhe ka pak probleme me baterinë, kështu që nuk do doja që të mos ta kishim për një çështje teknike. Erik, ti di shumë mirë dinamikat, përfshi dhe politike aty, nga Vlora deri në Himar. Çfarë zjen? Çfarë, do me thënë, si po organizohen frontet? Nëse ka filluar organizimi në të njëjtën kohë për gjitha palet. Në fakt, zgjedhjet në Himar, bile si të jenë ndër zgjedhjet, mund të them në vazhdimësi, ndër zgjedhjet më të forta dhe me vëmendjen më të madhe. Sepse pritet një luft titanësh, pritet një luft mes dy palve teje të forta, qoftë nga ana e minoritetit, por qoftë edhe nga ana tjetër e qeverisë. Paktën emrat që fliten është Zoti Tavo, që paktën të gjithë e din, është duke zhvilluar takime, është duke zhvilluar, mund të them, takime dhe jo vetëm në për institucione, por edhe takime në familje. Ndërsa, përsa i përket në falës tjetër, flitet që po bëhet gati djali i Zotit Veleri për të qenë kandidati i opozitës. Petro Veleri. Të paktën si pas edhe burimeve të mija, vetë opozita është duke punuar që në momentet që ne po flasim, për të pasur pikërisht kandidat, për të pasur pikërisht këtë lloj suporti dhe nga Greqia, ndërsa Zoti Tavo është, si që tash, po e bën fushatën e ti në një farë mënyre, po nuk është të di që në momentin e fundit të ketë një emër tjetër surprizë, një emër i cili mund të mos jetë përfolur fare në asë një moment. Zoti Tavo ishte në një farë mënyre mund të quhe një farë emergjente. U vendos prefekt në mënyrë emergjente, zvendësoj prefektin që ishte më parë, dhe mund të them që në Himar, në momentet që ne po flasim, po zien nga përgatitjet për zgjedhjet e ardhshme.
deri tani, kryetarët e fundit në një farë mënyrë mund ta quajmë që kanë qenë të mallkuar, sepse një pjesë në burg, një pjesë të hetuar, një pjesë domethënë. Është mallkim ai se duket si çështje fati, është çështje përgjegjësie. Po, po, patjetër. Jo, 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 në fundit Enrik, se ti e di mirë që nga 96-ta, domethënë Anesti Dimojani ka përfunduar në burg, Mato ka përfunduar në burg, Bollano ka përfunduar në burg. Të gjithë, të gjithë nga 96-ta këtej. E bëjmë historinë e Bashkisë Imarës. E bëjmë pak më vonë. Pra, po, jo po them edhe zoti Bollano fatkeqësisht shkaktoi një aksident dhe për një farë periudhe qëndroi në burg dhe ai me pasojë të tekë. Vetëm Odise Goro i pari s'ka përfunduar në burg. Dhe të paktën Imara duket sikur është ajo bashkia një nga bashkitë më të rëndësishme të vendit dhe për ta arsye lufta unë do ta quaja një luftë titanësh, po jo të kandidatëve. Mendoj që do jetë për tek të shteteve apo të partive politike këtu brenda kufirit. Unë mendoj është më shumë se partitë politike, do jetë një luftë e fortë në shtetesh. A e kuptoj. Do jetë një luftë e fortë ku të dy palët do shpalosin të gjithë ato, në thonjza, arsenalet e tyre për të nxjerr atë kandidatin fitues të tyre. Është një vend që gjithmonë ka pasur mund të them përplasje problematika, vitin e parë përplasjet kanë qenë shumë më të mëdha, kanë shkuar deri në plagosje, deri në situata jashtëzakonisht mund të them të agravuara, madje unë mbaj mend që dhe mes mediave, mes njerëzve kishin të vështirë që të raportonin. Vitet e fundit situata është përmirësuar, por duket që ajo situatë që ka qenë vitin e parë pritet që të rikthehet përsëri në një marsh ku të dy palët do të luftojnë fort për të nxjerrë kandidatin e tyre. Tensioni është aq në sipërfaqe, le të themi, sa dallohet më një herë dhe çdo lloj qetësie në një marsh duket që është shumë e përkohshme. Kthehemi prapë në të njëjtat nivele tensioni shumë shpejt. Është një luftë e ftohtë. Jemi në një luftë të ftohtë, më thonë za, që e gjithë po bëhet në heshtje. E kuptoj. Ndërkohë, ata njëra anë po organizohen në forma të tyre, nga ana tjetër qeveria po organizohet në format e saj. Po. Enrik, ndërkohë për kandidatin e krau tjetër, të PPDN-shit apo le të themi nëse do të jetë edhe kandidati që do të mbështetet nga opozita, ne nuk e dim, po janë thjesht lajmet pa konfirmuara që nga pala greke, o të paktën nga politika e lartë greke, po mbështetet djali i Fredi Belerit. Ai është part, jeton aty, jeton në Greqi, do me thënë, ka filluar të organizohet, të filloj takimet, apo janë thjesht diskutime, zyrash që në një mënyrë apo në një tjetër, dalin edhe në media? Në një farë mënyre, janë, mund të them, situata që në thonjza, janë duke u përgatitur nga burimet që ne kemi. Kjo lloj formule pritet të jetë nga ana e opozitës. Pikërisht ai të jetë opozita do dali po me atë kandidat. E kuptova. Të paktën sepse përgatitjet po fillojnë që tani. E qartë. Dhe si të thash, atje është vendi që për shembull mund ta them që Omonia është më e organizuar se më thënë në çdo vend tjetër dhe është duke punuar fort që të paktën deri në momentet që flasim, duke qenë që edhe situata ndodhi me zotin Beleri në këtë forum, duket që si thash do të ketë një përballje goxha të fortë mes të dy palëve, pasi nëse do të jetë zoti Tavo, është një kandidat të jetë i fortë që ka dhe ai atë mbështetjen e tij në Greqi, ka dhe ai atë mbështetjen e tij të minoritetit. Mund të ketë si staf edhe ka pasur në Këshillin Bashkiak të Imarës, agravoi situata deri në përplasje dhe deri mund të them ofendime shumë të rënda dhe duket që ja kam frikën në thonjza zoti Tavo dhe për këtë arsye kam filluar që të sulmojnë. Kryeministri e tha edhe për sherr. Po, nga ana tjetër, siç thash, edhe zoti Beleri, pra djali i Belerit,
është parë që të paktën sipas informacioneve, është parë që të bëjnë lëvizjet e tij, të ketë mbështetjen e tij dhe pritet që në ditët në vazhdim kjo lloj mbështetje dhe kjo lloj lëvizje të duket edhe më hapur. E kuptoj. Mirë, Enrik, shumë faleminderit. Në qoftë se nuk do kesh bateri më vonë, do të kuptoj mungesën tënde. Në qoftë se do të na duhesh për ta ballafaquar diskutimin që ne bëjmë në studio me ty që je më afër, je në terren, pavarësisht se kam përshtypjen Himara nuk është aq larg nga Tirana sa çdo njëri prej nesh të ketë pak akses, burime dhe të shoh çfarë ndodh aty. Kam bri lufta, se duat bëj një sqarim të vogël për publikun. E lajmërova në fillim që do të kishim në Skype sekretarin e Omonias për të kuptuar pak a shumë qëndrimet e tyre në raport me kandidatin, dhe me që jemi në këtë pikë të diskutimit, duhet ta kisha në Skype zoti Marin Suli, por zoti Marin Suli ka mbyllur të gjitha telefonat. Pak më vonë pastaj kuptova që gjithë kjo betejë dhe lufta për Himarën është transferuar në formë kapilare edhe në studion time. Kuptova që zoti Dhuli që ishte i ftuar sot, si përfaqësues i opozitës, i cili nuk është sot prezent sepse ka pasur një debat me zotin Bido para pak ditësh në një televizion tjetër, ka vendosur në mënyrë të koordinuar bashkë me zotin Suli të mos jenë sot prezent në program, po kjo është thjesht për transparencë, se cili merr vendimet e veta, ne gjithsesi do ta vazhdojmë diskutimin. Më thuaj Ardit. Okej, okay, më vjen keq që emri im ndërlidhet me emrat pa rëndësishëm, po përsa i përket emrave, parë njërë duhet shojmë cilët janë emrat. Unë kam disa probleme se si ne pasqyrojmë emrat. Për si për i pasqyrojmë emrat? Dhe qëfar, me qëlloj forme kemë? Gjitha anët për arsye ndryshme. Pra, ne themi Petro Beleri e hedhin këshu si hajnëma. Petro Beleri në gjithë fushatën ta ne ka qenë një muaj fushat për eurodeputeta i e bënd të ngreqi duke takuar njerëzit, duke folur për epirin e veriut, duke folur për redentizëm. Është mirë ta nxirrni Jonida, nxirreni, nxirrni Jonida. Duhet të kemi një deklaratë. Po. Pse ju dini greqisht, se kur doni mediat shqiptare, se kam edhe me ju këtë, kam me gjitha mediat shqiptare. Kur duan mediat shqiptare, din greqisht. Kur s'duan, s'din. Nxirrni deklarata dhe Petro Beler, siç i lexoni dhe kur doni i përktheni, dojni të përkthini dhe këto që janë irredentistë. Deklarata e Zotit Beler në rrjetet sociale? Rrjetet mia sociale, po. Pra, e pare punës kemi të bëjmë me një irredentist dhe është e papranueshme. E dyta, prandaj e thashë në fillim të mënyra se si prezentove zgjedhjet e me hershme. Omonia është faktor në bashkin i marë, Omonia është force tret në bashkin i marë. Bashkia i marë, për këdo që nuk e di, është e përbër nga 80% shqiptarë, dhe etikute 15% që kanë vetë identifikim grek. Nuk ka dalë akoma të dhënat e censusit në këtë detaj. Po doni të nxjerrim 30, sa do ti ma thuaj? Jo, unë dua flas, të pres tetorin kur të dalin të dhënat e etnive si pas zonave. Unë flas bazuar mbi fushën time studimore. Nuk po e vënë në dyshim. Dhe nuk e di që fusha ime studimore në të njëjtat shifra që nxjerrin dhe homologët e mi grek, është e gabuar dhe nuk e njohë veten time për njëri cili flas në bazë nacionaliste. Atje kemi të bëjmë me një bashki që ne ju a kemi mohuar identitetin e tyre grek ca njerëzve, po që këta njerëz janë nga 11.6 deri në 14.5% të asaj bashkie. Do ta shohim në tetor se sa është shifra reale. Ama çka është e sigurt është që nuk te kalon 15%. Dhe në këtë pikë në një bashki të tillë me mbi 85% shqiptar, të cilët janë patriotë, shumica e tyre janë ortodoks dhe rjedhimisht nuk mund t'jetë një kandidat musliman. E them këtë, sepse ajo është që ka ndodhur në 2015 si dhurata që i bëri opozita shqiptare Fredi Belerit për të nxjerrë të dytin në bashki, duke nxjerrë një kandidate muslimane për të marrë më pak vota dhe votat e opozitës të shkonin artificialisht Belerit. Nuk i vajton, ishte 1500 vota pas. Sot i shohim të gjithë këta faktor, ku opozita shqiptare që ka diku te 30% të votave nga 50% që mori Beleri, është forca e dytë. Prandaj hedhja e emrit Petro Beleri si një alternative, e cila s'kemi ç'a bëjmë, është një person irredentist, i cili ka cënon integritetin territorial. Cili është shërimi i hedhjes së emrit të tij sipas teje? Nga ana e nacionalizmit politik grek, është që të krijojë zhurmë, është që të mundet që të helenizohet Himara, është që të venë edhe të kërcënojnë shqiptarët atyshëm, të cilët një pjesë e mirë kanë dyshtetësi dhe një pjesë e mirë marrin pensione dhe i marrin ama duke qenë quajtur veten shqiptar, të venë të thonë ta hoqëm, po su deklarove grek.
Kjo është arsyeja sepse këta njerëz. Shumë dakord, por në momentin që politika ta përfundoj pak edhe për pres pyetjen. Të sqarojmë pak, në momentin që politika greke e hedh emrin e Petro Bellerit pikërisht për këtë qëllim, pse nuk po e çoka deri në zgjedhje si kandidat? Patjetër, më qenë se po të njëjtin qëllim. Kush të tha që politika greke se nxjerr si kandidat? Unë thash raportojeni sa kush është kjo figurë dhe e dyta raportoni dhe të vërtetën që nxjerr Partia Demokratike dhe Partia Liris si parti të cilat kanë më shumë vota se sa ka Omonia në atë bashki. Nëse e nxjerr, nuk e nxjerr Mitsotaqi si kandidat, e nxjerr opozita shqiptare, e cila ka më shumë vota e theksoi edhe një herë. Opozita shqiptare po vë një kandidat që do të helenizojë Timarën. Unë them që nëse me zotin Beleri, i cili ishte shumë i kujdesshëm deklaratë i publike pavarësisht kaluarës së vet, ishte një gaf ju shkiti, nuk e kuptuan. Në rastin konkret, me Petro Bellerin, i cili ka bërë deklarata i redentistet pastra, nuk ka më gafa. Dhe unë nuk besoj se Partia Demokratike dhe Partia Liris janë parti tradhtare. Nëse do t'jetë kandidati opozitës shqiptare, është tradhti. Është tradhti, s'ka emër tjetër. Do të ambërë të sarditi vetëm në një element që kampi opozitar që po flasin Partia Liris dhe përdoja zyrtar, jo, ata nuk kanë marrë ende një vendim nëse për të bëllej do të jetë arditi amënson që ata e kanë edhe një shërë. Thashtë, unë nuk e besoj se Partia Demokratike dhe Partia Liris do të bëjnë tradhti, isha shumë i qartë. Është diskutim ende i pandorë dhe vendim nga opozita këtu. Thashtë, tradhti ta idhe nga Greqia, unë të thashtë kandidatura vendoset nga opozita këtu, nuk vendoset nga Greqia. Pra, që t'jem shumë i qartë, unë nuk besoj se do arrinë në tradhti, nëse do vendoset Petro Bellerin kandidat, është tradhëti, s'ka emër tjetër. Përsa i përket emri zotit Tavo, sepse duhet që të sqarojnë. Po e jërë sqarojnë, në nilemi të këtë moment të sqarojnë tamam. Bezdin që kam unë kur hidhet emri zotit Tavo. Ke bezdin? E kam bezdin sepse hidhet si emër etnik. Vajgjel Tavo është një figur politike 30 vjeçare këti vendi. Nuk është greku i mirë, thjeshtë. A i ka 24 cilësi, si që kemi gjithë 24 cilësi, në cilat kryesoria është që ka qënë 30 vjetë politika në këtë vend, mundet të ishte kandidat i pa diskutushëm për Tiranën për Krye Bashkjak, për Gjirokastrën, për Dropullën. Pa diskutim, kjo është një pjesë pa më ueshme për zonë të avë. Po, se duhet të saksojmë këtë, sepse kryojmë në jetë gjithë njëjnë zonë, dhe prandaj duhet të sqarojë të që. Është prefekt i Vlorës që është përfaqësues i pushtetit qendror në pushtetin vendor, po bën atë të cilën, për të cilën është, që hap telefonin, që zgjidh çështjet, çështje pronave, çështje shumë delikate dhe problematike në atë zonë, mund të jetë deputet, sepse deputeti përfaqëson ideologji, nuk përfaqëson vetëm lokalizma, për kryetar bashkie unë dyshoj. Dyshoj sepse nuk vjen nga ajo zonë. Pra, në bashkinë e Imarës, me 85% shqiptar e 9-15% grek, pa dyshim ka me vetë identifikim shqiptar apo me vetë identifikim grek, kandidatët cilët janë të përshtatshëm. Kandidatët cilët mundet që të drejtojnë atë bashki. Dhe theksoj dhe njëherë, do hidhen shumë parula nacionalistë, sepse mundet, dëgjova para ca ditësh nga një eksponent i Omonias, po që bënë si IPD-s, i cili thoshte, unë duaj që të jetë një lab në atë zonë, a thu se si janë lab vunjotët dhe piluriotët dhe që parotasit, do në lab janë vetëm muslimanët. Dhe kjo është një tezë, cila hidhet për nacionalizëm, po në fakt nuk është e tillë. Hidhet pikërish për të dëmtuar gjithë kandidaturat të cilat votohen nga kjo 85% dhe për të mbështetur kandidaturat cilat janë nacionaliste politike neonaziste greke. E kuptova shumë mirë shpjegimin e të gjitha shtresave në të kontekstit ku do zhvillohen zgjedhjet në Himar, po edhe mendimën e Sionës, përveç gjithë panoramës që i bëre figurës së zotit Tavo, që është e pa diskutuesh me një politikan karriere, që mund të rinte shumë mirë në çfarë do lloj pozicioni dhe jo domosdoshmërisht në një bashki si Himara. Sot është prefekti i Vlorës, sot është prefekti i Vlorës. Do të saktësoj me këtë gjë që më qartësoj diçka. Zoti Tavo është prefekti i Konispolit, i Sarandës, i Finiqit, i Delvinës, i Selenicës, i Vlorës dhe i Himarës. Për këtë që s'dëgjon, sa duke djuar vetëm ju, mendoj njerëzit që nuk e dinë se është prefekti i Marës. Ose duke gjuar vetëm kryeministrin, bashkë me zotin Tavo, që të gjitha herët që kanë dalë publikisht, në me thanë kanë përqëndruar rëmënjet e Himara, jo të mos se duhet kuptuar që ruan 80% bregdetit jonian. Dhe është zona më problematike përsa i përket që është jetëve të pronave. Është zona ku është zhvendosur problemi pronave që kemë pasur para 10 vitesh në Qere dhe në Gjitlalzit, është vendosur i njëti problem atje konflikti.
tani të sqarojmë. Është problematike së drejti. Patjetër që ku vjen fjala për çështje pronash, nuk do kesh prona në Brataj, apo në Kuç, apo që është bashki marr by the way, apo në Selenic, apo asdhe në Saran. Do të kesh çështjen e pronave dhe tapive do të kesh në Himar. Prandaj ta sqarojmë në kontekst. Dakor. Do ta nxjerrim nga konteksti. Të më ndihmoj pak edhe Siona, përveç gjithë këtyre ngjyrave të Zotit Tavo, shohim pak të ngjyrimin tjetër, që ai është një minoritar që deri diku mund të perceptohej si një kandidat i pranueshëm edhe për palën greke me idenjë do të përfaqësonte minoriteti. Kjo është themi prezantimit gabuar pra. Me një sekondë, pse është e gabuar? Në një bashki, një bashki me 85% shqiptar dhe 15% me vetë identifikim grek, çfarë rëndësi ka je minoritar apo je shqiptar që kandidon? Këtë mund ta thuash për Finiqi dhe për Dropullin, ku edhe atje mund të fitojnë nëse pas nesër një shqiptar, sepse s'kan probleme ata njerëz, votojnë, siç ka votuar Stefan Çipën. Minoriteti ka votuar minoriteti për deputet. Siç ka votuar prindrit e mi, ka votuar Llambi Gjati, minoritar për kryetar bashkie. Na zon s'ka probleme këtu. Po të flasim nivele politike. Po të them edhe një herë. Po të flasim në nivele politike. Prezantimi i çështjes së Himarës si një çështje e cila ka të bëjë me Republikën e Greqisë dhe mënyra se si ti artikulove deri tani që ne duhet të shohim me sy nga Athina për kush do jetë kandidat bashkie në Mallakastër, po, nuk ekziston. Ky nuk është problemi. Ky nuk është problemi. Ky nuk është problemi. Ato që ekziston pavarësisht se ti nuk do ta thekson. Ne sot të ditë tash në fund fare. Për mua është e rëndësishme për gjithë ata, pra ta dëgjojnë gjithë ata që na ndjekin. Bëhet fjalë për një bashki që është e Republikës së Shqipërisë. Po pa diskutim. Një bashki e cila do të qeveriset nga ajo që në shumicë duan ata që banojnë në të. Që do të tot kandidatët, që do të vendosen nga partit politike ose dhe nga qytetarë, sa mund të jetë kandidat i pavarur, të vendosin mbi bazë në kriterit parim, sa e mbështesin këta qytetarët që do votojnë këtë, dhe mos të kenë si të parë, dhe deri të fundit biliarin, që do thot qeveria greke për këtë kandidat? Jo. Zoti Kume, po politika shqiptare e ka lijuar qeverin greke të jetë influente dhe faktor në një marë. Jo, nuk është vërtet. Zoti Goro juaj shtetësia nga qeveria greke. Po e ka lejuar të bëhet faktor. Jo, sepse Zoti Goro juaj shtetësia nga qeveria greke. Zoti Goro juaj shtetësia nga qeveria greke. Nuk e ka lënë ky shtet këtë gjë. Pra ne mos e prezantojmë gabim. Jo, politika shqiptare. Politika shqiptare. Nuk është kjo shtetësia Zoti Goro dhe nuk ka ndikuar në faktin që ai ka qenë kryetar bashkie. Prandaj mos e prezantoni gabim sepse nuk është kështu. Mos merrni si kriter. Të dy zotërinë kanë të drejtë. Sa se do greku. Të dy zotërinë konfirmojnë faktin që ajo që çfarë ne po flasim këtu ose ajo çfarë zihen mes Athinës zyrtare dhe Tiranës zyrtare sa herë kanë zgjidhur nuk përputhet me marrëdhënien që ai komunitet ka ndër vete. Patjetër. Megjithkëtë, ky është përputhet po them. Domethënë këto janë të gjitha fotografi të këtij realiteti. E megjithkëtë, Himara sot është një bashki e cila për fatin duam apo nuk duam ne, na ka bllokuar procesin e integrimit. Sot Greqia na pengon ne 32 ndërqeveritare BE Shqipëri. Është artificiale, është politike, është elektorale. Ka zgjedhje politike, janë zgjedhjet. Dhe zgjidhesh atë të do shkëmbë zgjedhje. Nuk është problemi ynë pse partitë mendojnë që duhet vëmë domosdoshmërisht minoritar grek për të cilën pal. Është problemi i partive që e shohin këtë si një çelës përcaktues për zgjedhjet. Po thua ti. Po sepse të dyja partitë kanë kërkuar një të vazhdueshme shpëtimit edhe ne kemi të drejtë të interpretojmë këtë gjëra. Po thua ti pra. Po themun po mflisë për një kryetar bashkie që sot është në burg, në paraburgim që ka ishte qytet shtetësi greke, por kur ka qenë fitues, ka qenë shtetësi greke. Në ndjenin time, ky zotëria që ka qenë shtetësi greke ka deklaruar në media që është shqiptar. Kush të tha ty që është grek? Unë nuk po them, a ka patur shtetësi greke? Apo flasin për shtetësi greke. Shtetësi greke kanë dhe kushërinj të mit, të cilët janë shqiptar. Nuk është problem. Shtetësi greke kanë dhe nga zona jote, ku janë shqiptar. Se duhet të jem problem. Ti nuk mundet pikërisht pra skapse të jetë problem, s'ka pse të jetë problem, jo pse ka shtetësi greke, po edhe sikur të ketë vetë identifikim grek. Rëndësia mos jeni neonazist, po them. Ky është një diskurs tjetër dhe ndaj votuesin, ndaj votuesin Himar. Shumica janë shqiptare theksoj për përdojnë që do të relativizojnë. Ndaj votuesin Himar, shqiptarët e Himarës, Ardit, ndaj votuesin Himar, do që përmes votës të zgjedhin në zgjedhjet e Himarës? Faktorin grek. Fakt Greqia. Po jo, jo të lutem. Po jo se do ta them. Jo, po mas qaro e përjashton apo jo? Nuk e përjashton, po. Ne këtë kontekst jo, më dalo se. Do të ndi thua pse si në tavolinë? Ti e di që ky është një fakt. Më dalo se është më gjatë. Po patjetër që është më gjatë, po nuk mund të jesh më gjatë. Nuk e përjashtoj sepse kur vendos zonja Lefteri kandidate dikur erdhi pas një telefonate me Athinën.
Ndikimi grek nuk vjen në Himar, ndikimi grek nuk vjen në Saran, ndikimi grek nuk vjen në Finish, në Delvin apo në Dropull apo në Konspol. Ndikimi grek vjen në Tiranë dhe nga Tirana eksportohet aty. Po si ka rëndsi? Ti si gazetare, ja jo, ti si gazetare, ti si gazetare, nuk duhet të relativizosh, duhet të bësh kritik ndaj atyre që çojnë influenca antishqiptare në një zonë që s'duhet ta çojnë. Dhe me çështë që jetë Petro Beleri, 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 me çështë që jetë Petro Beleri. Të themi që Petro Beleri zdi në Shqipe në ratë parë dhe në një është republikë ku gjuha vetë mëzyrtare. Dhe një republikë ku gjuha një republikë, në një republikë ku gjuha vetë mëzyrtare, është gjuha Shqipe, le tjetë votusi i marës që ta votoj, po ne t'ja themi publiku se qa pëndohë dhe qa, dhe qa kandidati i po imponojnë që nuk merë do të vetë më shumë se 15% votave partitë të cilat mundet të marë shumë shumë, dhe ta themi këtë, dhe se fatkejsisht, Spiro Çalluka që ju bëm mesha sot që nuk e pashë dhe të nëzirin të video, se prandaj thashtu të pak në nëzirin lajme nesër, ishte drejtori i arsimit shqip në Çamëri. Okej. Dhe nuk e kemi gjallë sot se vran grekët për t'ia mësuar edhe Petro Belerit shqipen. Pse nuk? Ky është problemi. Okej, tani të bëj një qartësi me zonin Petro Beleri, un kam pasur një telefonat para ditën e sotme. Kam komunikuar në shqip, jo shumë gjatë, një telefonat një minutë që ka qenë. Jo shumë mirë në shqip. Më ka thënë që është nuk është një kandidat zyrtar, ende nuk është vendosur kjo gjë, ka shumë akoma për të parë nëse ai do të jetë një kandidat për Himarën. Nuk e ka përjashtuar mundësin, po asë ka konfirmuar se kjo gjë do të varet se kur do të shpallet data e zgjedhjeve, historira dhe situata që kanë bërë me betimin dhe gjithë vendimarjen që do të ketë më pas Omonia apo kur do ta kandidoj base edhe opozita nëse do ta do ta mbështesë. Ta themi që Omoni aty është partia e tretë. Ta themi që ta kupton publiku shqiptar. Është koalicion fitues me këtë kandidat. Po të thashë si partia e tretë. Dhe ti ke një jetë të a nuk e llogari dot. Ti nuk ke një jetë e cila merresh me politikë. Nuk i ke parë çdo pas zgjedhje se sa ka dalë Omoni në atë bashki. Nëse po bëdo një dal veçëm kur ka dalë veçëm se sa ta ka qenë. Thuaj e publiku, ka dalë veçëm se sa ta ka qenë. Zgjedhje për gjithë shtetin lokal. Ne hapim raportin e komisionit qendror të zgjedhjeve. Zgjedhje për gjithë shtetin lokal në bashkinë e Rejmar, sa ta ka dalë rezultat fitues dhe fitues nga burgu. Doli fitues, doli fitues me vjedhje votash PD-ja. Ti si gazetare, ty si të takon si gazetare që ta informosh sakt publikun, që Omonia ka dalë në këtë bashkinë e re të Himarës, gjithmonë forcë tretë kur ka kandiduar më vetme. Dhe nëse Omonia bën koalicion me partinë e dytë që po thotë, atë partia e dytë është ajo e cila e ka në dorë nëse kandidaton, kandidon një irredentist, apo kandidon një njerëz normal, çon shqiptar apo grek zonë. Kostot i merr kjo partia e dytë, jo ne dhe jo unë dhe ju nida. Kostot i merr kjo partia e dytë. Partia e dytë do të zgjidhet me publikun. Ti do të zgjidhet me publikun. Pa problem. Nuk ka se publiku asnjë kandidatur të mundshme, nëse ai është pro-grek, është pro-helenik, fletë europi, është Kosto, pra ti si gazetar i Republikës Shqipërisë, irredentizmin e quan diçka normale. Kosto për cilën ai merr vesh. Ti si gazetar shqiptar e quan normale. Bindjet e mia janë jashtë raportimit. Si çështje bindje është vepër penale e irredentizmit. Është vepër penale e irredentizmit. Po ju mban vet. Ardit, më falni se kjo zoti kuma, zoti kuma penale e irredentizmit, nuk është bindje. A ndalon zoti ditë më gjithë një kandidat? Po ti nuk ke qendrim për vepra penale dhe për irredentizmin. Unë jam njëri që shkel ligjin. Po, irredentizmin, ke? Për çdo njeri që shkel ligjin. Thuaj, thuaj publikun. Po, kjo nuk ndikon, kjo nuk ndikon që njeriu të mendojë ose jo. Se ti po thua ai është irredentist. Ti nuk e deklaron publikun shqiptar se ai është. Jo, nuk e thënë. Nuk e raportoni. Nuk e ka pasur dënim për të. Nuk e ka pasur dënim për të. Ai është përktheni, kur zonis përktheni. Të përkthesh nuk është vepër penale, të thuash një gjë, për sa kujt ai pa dënuar, nuk do të thotë ti është për përgjegjësi penale për gjunjë po flas. Ta pyes pa zotin Kuma. Seriozisht, çu që nga çka politika, votuar gjithçka. Ta pyes sa më rofti Hitleri sot edhe s'mendoj Po të ndodhi gjë të flasë. Ti nuk mund të bëj qendrim. S'ban qendrim nëse unë them rofti Hitleri sot. S'ban qendrim ndaj neonazistëve. Po dënuar ti jo. Jo. Po çfarë është kjo? Politika s'ka moral. Politika na çenka bëni çfarë doni. Zoti Kume. Po morali dhe votuesi si bën media gjithmonë. Po jeshim ligjin e dekriminalizimit se morali është votuesi. Ligji zgjedhor parashikon përjashtimin e një kandidati për irredentizëm. Nëse i është i dënuar. Jo, pritim të tani të lutem, se tani po pyet zotin Kuma. Ardi të lutem. Ta dëgjojmë pak se debatin e bëjmë edhe pastaj. Të bëshim pyetje. Shumë i bukur është, më pëlqen. Jo, të bëshim pyetje të tillë do të thotë që ta hapësh një shteg në diskutimin i cili nuk të shkon
as gjikundi, as gjikundi. Nuk kemi ndonjë pretendim që do shkojmë gjikundi me diskutimin. Të paktën ta bëjmë diskutimin për hatër të diskutimit. Jo, jo. Ligji i shkruhet ose legjislacioni shqiptar, në të cilin parashikohen kushtet që duhet këtë kandidati, është i shprehur qartë. Apo. Midis atyre kërkesave, janë dhe kërkesat e parashikuara në ligjin për pasërtin e figurës e cilat janë. Irredentist apo jo, kështu si që thoni ju, pra e deklaruar, po i padënuar, nuk është më objekt për të trajtuar nëse e lejon apo se lejon ligji. Ka dy gjëra të cilat ndryshojnë nga njëra tjetra dhe që juve doni të bëni bashkë në një pyetje. Nuk më bëhen bashkë në tonë dy pyetje, në një pyetje. Në qofë se, ti ke sjellje të tilla, po quajmë irredentiste me qenë se kjo po... Deklarata, që ndrima. Deklarata, irredentiste, po jo. Dhe ndërko, pranon dhe hynë një garë zjedhore. Të lejojnë, po. Dikush të kandidon, dikush të kandidon, s'ka pse mos t'i është kandidat, përsa ko që ke folur, por nuk e dënuar për një gjithë tilë. Por mos harojnë, kandidatje, dhe një kandidat i cili lakohet për të tilla sjellje, zorë se mund të marrë mbështetjen e qytetarëve pasaj për një gjë të tillë. Ajo është tjetër gjë. Që do të thot pas kësaj, është kosto jashtëzakonisht e madhe atyre që e kandidojnë, e partive politike që e kandidojnë. Kosto se do të humbisë një zgjedhje, thoni ju. Dhe që, duke patur parasysh pasaj, edhe një moment, duhet patur parasysh, një moment tjetër i rëndësishëm. Zgjedhjet si proces, nuk janë një proces në cilin janë të përcaktuar qartë dhe vetëm disa aktorë, po ka shumë aktorë. Midis të cilve, aktor të rëndësishëm është dhe media. Dhe në qoftëse, media është një media kombëtare, kur ndodhet për para kandidatëve të cilët kanë të tilla sjellje, është e kërkuar, do thoshja unë, që ti qëndrojnë balë për balë dhe të mosa pranojnë atë që të daj për kundrazi. Absolutisht, në qofë se ti e një medje që je në funksion të interesit të qytetarëve të tu, pra, të interesit të kombit. Dhe të bëjnë çfarë? Ta denoncosh më atë që është ky. Apo e ta thua është këtë gjë. Më falë, se do t'i bëj një pyetje arbitrit edhe për ta përfshirë pak në bisedë. Ashtu si kurse. Dakord, media mund ta denoncoj, po shteti shqiptar, ai ka të gjithë mekanizmat ligjor që njerëz që bëjnë. E ka, shteti nuk e ndalon dot, mora. Dakord, shteti nuk e ndalon dot, po duhet t'i bëj një pyetje tjetër arbitrit. Është diskutuar edhe për zotin Beleri, për babain, për ato që sot është në burg edhe i dënuar. Edhe në kohën që u kandidua, edhe në kohën kur ishte në kulmin e debateve. Është i dënuar, nuk duhet ishte një kandidat. Çfarë mekanizma i mungojnë shtetit shqiptar që të çojë përpara drejtësisë një njeri që ka bërë ka thirrje antikombëtare, që ka bërë vepra penale etj. Dhe të lejojë më pas që ky të jetë një kandidat që do marrë votat në fund dhe do na prezantohet, domethënë pse vetëm media mund ta bëjë këtë gjë apo janë gjithë mekanizmat që shteti i ka? Po pse se nisni ju? Unë e bëj. Jo, unë e bëj se ti se pas e kanë fjalën për shtetin. E kanë fjalën për shtetin. O jo, nuk ka diskutimin e tjetër do të kusht të mos. E kanë fjalën për shtetin. Ti je njësoj si media, në momentin që ti e nis në studion time, e kemi nisur bashkë. Unë të jap hapësirën, ti bën, atëherë ne kemi nisur shteti. Hapësirë publike, patjetër. Po s'mund thuaj mua shteti, patjetër shteti duhet ta bëj. Se bën shteti shqiptar. Shteti duhet ta bëj. Se ka bër. Po këtu është i bëjmë thirrje shteti shqiptar ta bëj pra. E po ti bëjmë thirrje shteti shqiptar. Jo medias, në qofë se ka pasur, një zë që i ka denoncuar këto probleme, këto kanë qënë media dhe i ka bërë dhe tiri shtetit. Në qofë se ka bërë media, Euronews-i e vëso që Fredi Beleri ka deklaruar. Do me thënë, ka njerës që jetojnë këtu dhe origjinë e tyre është nga minoriteti grek, nga Epiri Veriut. Ja, bëjmë një kalzim të zyra dhe janë njësim prokurorisët. Nga Epiri Veriut. Përgjithsisht, vorë e pirotot kanë arsye dhe votojnë. Mendoj se do jenë bi 200.000 vota. Nuk pëtua një gjë të re, ashme të për në Euronews. Se ka thënë asim media shqiptare këtë, jo vëtë me Euronews. Nuk pëtua një gjë të re që Fredi Beleri... Jo është Petroja. Ash Petroja, okej. Ti që e prezentoni si qunin dhe mishë do kandidojmo. Fredi Beleri. Ti që e prezentoni kështë tjeshtë.
Po kush e ka çunë mirë? Prezantojeni pra çështën e dentistit. Juani, nëse hidhni një emër, duhet ta hidhni dhe backgroundin atij emri. Këtë jam duke thënë se janë se nuk po ta akuzon njerëj që janë të shitur. Ne po flasim për një njerëj që po eksploatoi një emër, duhet ta kemi të bashkë fare para pavjetë. Po lutem ta dëgjoj, bëjmë biografi, mos kemi rakë. Ta dëgjoj pak Arbrin çfarë pengon shtetin shqiptar. Që kandidat si Fredi Beleri në kohën kur ishte kandidat, përpara se të zgjidhej. Apo nesër djali i tij, nëse realisht, domethënë verifikohen dhe konfirmohen këto deklarata që përmend Arditi. Janë plot ta dënoj ligjërisht minimalisht ta denoncoj. Janë plot 7 vepra penale në kodin penal, të cilat fillojnë që nga komploti, kryengritja, thirrja publike, thirrja publike për përmbysjen e rendit kushtetues, dhe derit e shpërndarja e shkrimeve apo e simboleve antikomtare. Irredentizmi është një linjë e cila në kodin penal quhet ose separatizm ose ndarje e territorit. Nëse Zoti Petro Beleri ka bërë thirje, të pak të unë e kam parë disa herë në disa rjetë edhe Fredi Belerin me flamurin e Vorio e Pirit. Flamuri i Vorio e Pirit është një flamur i cili të nënë teritorin, integritetin territorial të Republikës së Shqipërisë. Cili është autoriteti që duhet kishte bërë një kallëzim penal? Prokuroria e rrethi gjyqësor Vlorë. Minimalisht duhet ta kishte nisur një procedim kryesisht, sipas 183 kodit procedurës penale, gjë që nuk e ka nisur. Megjithatë, çdo person i cili ka dieni publike e ka detyrim ligjor që të bëjë një kallëzim para në prokurorisë së rrethi gjyqësor Vlorë. Do me thënë, nesër Arditi... Jo, Arditi, jo, pëse ati s'ke di Arditi? Publik... Më duhet ta shoh, të mbaroj emisionit ta shoh. Okay. Jo, po do të tregojmë shumë e sinqer. Do të dim bashkë firmën. Po e shoh. Do të dim bashkë firmën. Pas një problem. Do të hartoj dhe ju më ndërin thënë. Pas një problem. Po minimalisht duhet ta shoh. Do ta volojmë. Minimalisht duhet ta shoh. Nëse do ta shikoj patjetër që do e firmosim dhe do e çojmë. Dhe në këto kushte, duke u regjistruar procedimin penal dhe duke u dënuar për këto vepra penale, pasi është kryer publikisht dhe është nga ana objektive dhe nga ana subjektive vepër penale që parashikohen nga neni 226 i kodit penal për qenë mëse i sakt, në këto kushte atëre, pasi të dënohet, nuk mund të kandidojë. Këtu fillon dhe këtu mbaron. Jo, ja, fillon dhe mbaron. Pse? Sepse unë nuk jam jurist, e kuptoj këtë vështrim. Unë e shoh në pikpamje shoqërore dhe politike. Unë po them këtu nis ligjërisht. Politika nuk është drejtësi, politika është moral. Po pra, nëse drejtuesit politik e dinë që kandidojnë një irredentist, janë vetë irredentist. Dhe ata që e dinë që ai është irredentist. Nëse media pikërisht dhe nuk e kallëzojnë pambarësisht çfarë bën raporti me drejtësinë. Raporti me drejtësinë. Sa kallëzime penale ka bërë në jetën tonë tjetër, sa vepra penale të vogla kemi parë në jetën tonë. Plot. As mos e gatroj gjë. Ne jemi, ne jemi. Ne duhet nëse flasim në media, media si takon të denoncoj, politikës si takon që të veprojë sipas morali dhe mos shihet. Por ama media si takon të denoncoj. Po patjetër, ne po denoncojmë me ty. Patjetër. Më lejoni ta thjesht bëj një panoramim të po themi situatës në cilën Partia Demokratike tashmë me bule dhe me logo e unifikuar po shqyrton këtë rast, sepse edhe ata janë të vetëdijshëm që duke kandiduar Fredi Belerin, kanë marrë goxha kosto në nivelin e këtyre nuancave që ne po marrim sot analizë që janë shumë të rëndësishme. Antikomtare, etjerë, etjerë. Ata sot janë duke menduar o të shkojnë si që ishim në 14 maj me një kandidatur Petro Beleri apo një tjetër. Që është më keq, se ka bërë deklarim një redentista apo më shumë Fredi. Ose t'ja lën vet PBDN-s, zotit Dulet, kanë ndoj këtë dojt, bëj fushat e me ta përbaloj vet këtë betej. Të mbështesin një redentist. Të mos marrin pjesë, po ta mbështesin me vota? Po kjo është duhet ta shohim. Pra ata thon ose do të shkojmë gjithë bazë që kemi qenë, dhe do të shohim me kujdes se kë kandidojmë, pra për të mos përsëritur një gabim, të cilin e kanë ndier Kosto, nuk ose nuk e kanë ndier Kosto, dhe pse PD-ja po themi ka dalë në krah zotit Beleri me të jetë ligjore, ose do të ndahemi nga kjo rrugë, të paktën formalisht do jemi me ta, do ta lëmë do të ndodhë ta bëjmë. Nuk do vëm logo, nuk do vëm sigël. Në terren pastaj me siguri do të bëjmë përpjekjet e tyre gjithë secili, po që të formalizojnë një identitet, për të reflektuar shqetësimin e Bidës që edhe opozita të vërtet është e shqetësuar që ka marrë kosto nga kjo gjë dhe po mendon të absurde të ishte ndryshoj me kujdes hapin e radhës sepse llogaria që bëri në 14 maj ishte llogari fituese në limite, por jo llogari që e nxirrte PD-n dhe kampin opozitar mirë në raport me vlerat kombëtare, fillet kombëtare dhe ditët deklarime që ishte një llogari për
për të krijuar një kanale komunikimi me jashtë, të cilat ishin bllokuara. Është një fetishizëm i fetishizëm i lobit grek që është i ora. Machiavelli e ka ndarë që çdo mjet është i dobishëm për sa ka rinjullimi. Kështu që dhe ata jo, politika nuk është kjo, politika është arti kompromisit dhe politika është moral. Nëse ju e prezantoni politikën vjedhje, hajdutëri edhe shita dhehu dhe shive dretën, makiavelizmi nuk të thot këtë gjë, makiavelizmi të thot mbro veten për të mbrojtur vendin. Këtë thot makiavelizmi, nëse do të lexosh makiavelin real, jo atë që përdojnë ne makiavelizmi. Në këto linja të moralit, këto vlenë për të gjithë politikën shqiptare. Po, pa tjetër. Pa dalim, andeja, po këtë, mos të duket që gjithë barën e shkeljes së moralit dhe të etikës edhe të përdorjes së çdo lloj mjeti për të arritur qëllimin e ka vetëm opozita, kjo është për fat të keq, mbase politika në Shqipëri. Tu flasim për gjithë konkrete për kandidatët, po unë kur thash për problemet tash nga vjedhja njërën tjetrën që i kanë të gjitha. Ose e përdor të njëjtën logjik jo moraliste në një rast dhe nuk e përdor në një rast tjetër, kjo nuk të bën për këtë, se Kustrio Çallukun s'mfton, më kaftuar për këtë apo më kaftuar për korrupsion? Flasim për korrupsion. Jo, të kam ftuar për këtë, po më që shkuam në nivele morali që ikin pak edhe nga situata. Shkojmë pak në publicitet, kthehemi në ato minuta që na kanë mbetur në pjesë të fundit për të bërë një përmbledhje edhe në bazë të atyre shifrave që censusi për momentin i ka nxjerrë, të paktën për rezidentët që ka Imara, edhe për të parë pak se për sa vota ndahet dhe kush i merr ato vota me gjithë analizën që kemi edhe nga zgjedhjet e fundit që janë bërë në Imar në 2023.